Unë jam Flamur Shala nga firma Focus Strategi GmbH në Lucern dhe japim mësim online në matematike. Kemi ditën e shtunë 3 prill dhe po dojmë këto 42 konstelacione anës si kem 7 elemente dhe i shpërndojmë në dy pozita A, P1 dhe P2. Po dojmë nxjerr çdo konstelacion. Ne fillojmë këto për shembull me BC, pastaj shkojmë në BD. BE, BF, BG dhe H. Ne këtu po nxjerrim 6 konstelacionet tona të para, ha. A nëse kthejmë kohën atë, ky është nishi i parë, një herë 6. A dhe në fund e shojmë se mundu me shkru një herë 6 plus një herë 6 plus një herë 6 plus një herë 6 plus një herë 6, një herë, dy herë, tri herë, katër herë, pesë herë. A dhe dy herë më duhet me shkru. Plus një herë 6 plus një herë 6, a rezultat në 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 herë 6. Vazhdojmë këtu me C-n, ha, shkojmë i herë mrapa dhe kur më rrim ko, dolim këtu apet për para. Ha? Në kuptimin. C, D, E, F, G, H dhe dolim për para apet atje, A të B. Dhe imë të C. Kjo dhe më thonë, kjo është gjasha e... Lista e dytë me 6 elemente, 6 konstelacione, ja? Me ka 2 elemente. Ne të shpërndom në 2 pozitat, ja? Me 2 elemente nga ato 7 atje nalt. Pastaj, ne kemë D, shkojmë gjithashtu ashtu mrapa, ja? D, E, F, G, H, B, C. Dhe vazhdojmë këtu me N, EF, EF, EG, EH, EB, EC dhe në fund ED. A, edhe 6 elemente unike, konstelacione unike. Vazhdojmë me F. F, G, F, H, B, C, D, A, E, në fund. Dhe, kemë pastaj këtu, a, fillojmë me G. Me G. G, H, dalim për para atje. B, C, D, E, F. Dhe në fund, fillojmë me H. H, B, C, D, E, F, G. Ja, edhe njërë 6, ja, po shojmë, kemë 7 të 6 kombinacione.